Fushata elektorale çon në dyert e prokurorisë dy drejtues të pushtetit lokal, demokratin Xhelal Mziu, që drejton bashkinë e Kamzës, dhe socialistin Dritan Leli, që është në krye të bashkisë së Vlorës. Kryetari i bashkisë së Kamzës është paditur nga policia pas deklaratave publike se do të prish shtëpitë e qytetarëve që mbajnë flamuj të Partisë Socialiste ose Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në njoftimin zyrtar të policisë sqarohet se padia ndaj Xhelal Mziut është depozituar në prokurorinë e Tiranës pasi janë grumbulluar provat për presionin e ushtruar ndaj disa qytetarëve. Ndërsa kreu i bashkisë së Vlorës është kallëzuar penalisht nga zëvendës kryeministreja Ledina Mandia. Në cilësinë e drejtuese së task forces, Mandia ka paditur në prokurori kreun e bashkisë së Vlorës Leli me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe pengimit të subjekteve zgjedhore. Veprimet e task forces kundër Lelit u morën pas denoncimit që erdhi nga LSI, së cilës nuk ju miratua kërkesa për përdorimin e sheshit para pallatit të sportit në qytetin bregdetar, pasi një forcë tjetër politike kishte marrë në përdorim për 2 muaj. Sipas njoftimit zyrtar, pas verifikimeve, ekziston dyshim i arsyeshëm se Dritan Leli, duke i dhënë leje një subjekti politik për të përdorur sheshin për 2 muaj radhazi, ka shpërdoruar detyrën.